Prandaj në secilën në qështje madhore, ata kanë qenë në dy qëndrime. Fillimisht duke e mbështetur operimet e policisë në veri, dhe pastaj duke kritikuar të njëjtën. Prandaj besoj që kanë humbur tërësisht potencialin opozitar, dhe kjo e ka dëmtuar demokracinë në Kosovë. Gjithsesi, zoti Mollisha, i duket sikur më shumë se sa politika e brendshme e Prishtinës, Kosova është përmendur dhe ka patur zhvillime interesante, jo pak të rëndësishme në arenën ndërkombëtare, me 2024-ën që ka nisur pa regjim të vizave, me rikthimin e legitimitetit në veri edhe me heqjen e dinarit, nuk e di sa dakord jeni, edhe me votën pro Kosovës në Asamblenë e Përgjithshme të KIJ-s, me syt më pas drejt votës përfundimtare të majit. E cilësoni këtë një sukses të Kosovës, zoti Mollisha, apo ja njihni këtë sukses Albin Kurtit? Absolutisht jo, liberalizimi vizave është rezultat i përpjekjes përgjithshme të gjithë qeverive, përfshirë edhe qeverinë Kurti. Ajo në fakt më shumë ka qenë dëshkim për qytetarët se sa meritën një qeverie. Sa i përket Këshillit të Evropës është përputhje me marrëveshjen bazë të Brukselit dhe marrëveshjen e Ohrit. Por kjo po këmbëhet me dy çështje shumë të rënda për Kosovën. Në njërën anë, vendin e tokave për rreth manastirit të Deçanit që bazohen në vendimin e qeverisë së Miloševićit të vitit 97 të shpërndësimit të pronave publike në Kosovë, dhe dyta themelimin e autonomisë të Kosovë, kjo që ne kemi thonë vazhdimësi. Të gjitha veprimet e policisë të Kosovës në veri dhe të Albin Kurtit po e humbin kuptimin, sepse të gjitha këto na thonin që po bëhen për të mos e bërë asociacionin. Tani po e bëjnë asociacionin. Ka dy vite e gjysmë që Partia Socialdemokrate ka thënë që krejt ka fiton Kosova në procesin e dialogut është liberalizimi viza dhe antarësimin në Këshillin e Evropës. Atëherë as kur nuk ka apliku Kosova fare, sepse ishte e qartë. Kjo është karrota e Kosovës, ndërsa shkopi është autonomia. Tani, unë nuk besoj që askush mund ta mohon rolin e Këshillit të Evropës si institucion, por askush tjetër po ashtu nuk mundet të më bind mua ose këndë tjetër që ky është i barazvlefshëm me autonominë që po ja japim Serbisë në Kosovë. Prandaj besoj që tendenca e pushtetit me paraqitje si sukses të madh Këshillin e Evropës duke krijuar autonomi të Serbisë në Kosovë, jo të serbëve, por të Serbisë në Kosovë, do të jetë e papranueshme dhe do të jetë e dëmshme në afat gjatë. Normalisht do të japim diçka, po përjapim shumë. Ajo që kryeministri i Kosovës tentoi të thotë që un kam ndërtuar marrëdhënie tjera me ndërkombëtar dhe fjala marrëdhënie në kupton me marrë dhe me dhënë. Ajo çapi bën është ndan fakt, po japim gjithçka për mos më marr asgjë. E kuptoj. A ka vënë se jo më koti përmenda edhe Kosovën, por edhe sukseset në arenën ndërkombëtare në mos Albin Kurti të Kosovës. A ka vënë që Kosova, zoti Mollishaj, të shkojë në zgjedhje të reja brenda këtij viti dhe do të argumentoj? Apo opozita, siç e pam edhe në sondazhet e fundit, ende nuk është gati për ta rrëzuar Albin Kurtin edhe me votë? Çfarë treguan sondazhet? Paktën ato dy që janë publikuar deri tani, vetë vendosi qëndron në gati 50%, pa listën guxo, ndërsa PDK, LDK dhe sidomos AK as bash nuk krijojnë dot një qeveri të re. Ju keni thënë shprehimisht, dhe këtu dua edhe t'ju citoj, se opozita në Kosovë vetëm formalisht e bartë këtë emër, por shumë brenda dhe jashtë Kosovës thonë se qëndrimi kundër aleatëve të saj do t'i kushtoj Kosovës dhe mbi gjitha Albin Kurtit, por ne nuk e shohim të reflektohet ky qëndrim të paktën brenda vendit, aty ku Kurti merr vota, sa kohë ka arritur vetëm të rritet në mbështetje. Këshyre, nëse i thu dikuj pushtet autoritar, nuk ka si tjetë ndryshe. Pushteti është i fort, opozita është e dopt. Edhe për fajnë e opozitës, po shumë a shumë për fajnë e pushtetit. Më shumë vedo partia në pushtet ka bo kunder partive opozitare, se sa kunder Serbis, ose se sa propagandë për zhvillimin që ka mund të bëjnë. Pra jo rasisht opozita është në këtë gjendje që fare është, por besoj që du të ketë shpresë për krijim të opozitës tre. Sa i përket sukseseve, unë mendoj që jemi në pikën më dopt njëherë. Le të bëjmë një krahasim i cili është shumë domethënës. Në 99-ën